Viti 2019 u mbyll me një bilanc negativ për ekonominë, ashtu si në fakt janë mbyllur dhe 6 vitet e fundit. Konsumi në nivelet më të ulta në vite, 49% e shqiptarëve në kushte varfërie, të ardhurat e munguara nga buxheti i shtetit prej 116 milion euro dhe një rënje drastike e besimit në ekonomi nga qytetarët dhe nga bizneset. Këto tregues domethënës filozofisë Rama të qeverisjes reflektohen më së miri edhe tek taksat e rritura për rreth 2 miliard euro. Një faturë stratosferike e koncesioneve dhe partneriteteve publike private dhe borxhi publik i rritur në nivelin e 83% duke përfshirë dhe PPP-t. Këtë situatë mjerueshme të ekonomisë e reflektoi dhe raporti i fundit i Standard & Poor's që qeveria refuzoi që ta bënte publik. Raporti i Standard & Poor's, i cili tregon shëndetin e financave publike të vendit si dhe mundësinë për të paguar borxhin që Shqipëria ka, tregon situatën dramatike në cilën ndodhet ekonomia. Raporti evidenton dhe njëherë problemet më akute të ekonomisë tonë. Borxhi i lartë, një qeverie që shpenzon për luksin e tepruar dhe oligarkëve e oborrit, po jo për shqiptarët dhe jo për nevojat e tyre. Raporti është një dëshmi që tregon e bardha mbi ze se ekonomia informale është e vetmja ekonomi në Shqipëri, se eurozimi i tregut vendas nuk vjen si pasojë tregtisë, po si pasojë ekonomisë së errët dhe kanabizimit. Raporti Standard & Poor's rivërteton një herë atë që Shqipëria është në një rrezik të jashtëzakonshëm nga partneritetet publike private që po bëhen gjithmonë më shumë të pakontrollueshme. Qeveria nuk ofron asnjë siguri se do të respektojë tavanin e përcaktuar për pagesën e PPP-ve, siç nuk ofron asnjë garanci për të kontrolluar kontratat dhe eficiencën e tyre. Ajo që rrezikon tani më Shqipërinë në fshehja e borxhit, njëkohësisht edhe nëpërmjet korporatës së investimeve dhe strukturën e dobët të borxhit publik. Korporata e investimeve është një minë me sahat në ekonominë dhe buxhetin e një vendi që është në zgrip të varfërisë. Siç është paralajmëruar dhe nga opozita, kjo korporat nuk ka për qëllim mirëqenien e shqiptarve, por të vetëm disa individve që nuk prodhojnë dhe nuk ndihmojnë ekonominë, por vetëm e centralizojnë pushtetin dhe pronat në pagduar, ashtu siç ka ndodhur me çdo fush tjetër të ekonomisë. Me një rritje ekonomike të dobët, me një nivel të lartë të borxhit, thot raporti, me një sistem të atrofizuar dhe mbi të gjitha mbi rreziqet e partneriteteve publike private dhe të korporatës investimeve, Shqipëria e vitit 2020 do të jetë një vend i zymt dhe akoma më i varfër, jo sepse nuk ka mundësi, jo sepse shqiptarët janë të pazot, po se sot qeveria nuk është e shqiptarëve, po është oligarkëve dhe bandave që përfaqësohen në parlament. Standard & Poor's paralajmëron se do të ulë vlerësimin për Shqipërinë duke pasur parasysh këto tregus dhe faktin se nuk ka më asnjë hapësirë për stimuj të tjerë fiskal, duke qenë se politika e taksave deri më sot ka qenë klienteliste, duke penalizuar shumicën dhe duke favorizuar vetëm një grup të vogël njerëzish. Ka vetëm një rrugë për të dalë nga klapia e rilindjes, zgjedhje të parakohshme, politika fiskale serioze në një periudhë afatmesme dhe afatgjatë, kontroll të borxhit dhe luftë pa kompromis ndaj çdo vjedhje dhe korrupsioni që po i bëhet buxhetit të shtetit. Liria e tregut është rruga për të çuar përpara ekonominë e secilit prej nesh dhe Partia Demokratike është e vendosur për ta bërë këtë. Faleminderit.